Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut sot po diskuton për vazhdimin e gjendjes së krizës energjetike dhe për 6 muaj, duke nisur nga dita e nesërme dhe deri në fund të muajit prill. Gjatë debatit të sotëm, opozita maqedonase vëmëron DPMNE, edhe pas zotimit se do të votojnë pro vazhdimit të krizës. Nuk i lanë me njën kritikat e tyre për pushtetin. Bojan Stojanov, deputeti vëmëros, tha se plani i përgatitur nga qeveria nuk do të japë rezultate pozitive, pasi është i bazuar në themele jo reale. Për fat të keq, më duhet të them se nuk besoj se plani që ka përgatitur qeveria do të jetë efektiv, pasi është jo real, i bazuar në themele jo reale, pasi ata që janë të përzgjedhur në përgatitjen e planit deri më tani kanë treguar se nuk kanë asnjë cilësi të njëjtë. Ndërkaq, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi i bëri thirrje opozitës maqedonase që ofertën e kreut të tyre Hristian Mickoskit për dekalimin e krizës energjetike ta bëjnë publike. Dhe më pas ai personalisht do të takohet me Mickoskin për të parë se a mund të pranohet propozimi i tij. Sa i përket propozimit të zotrit Mickoskit, e theksuam edhe gjegjat pyetjeve të deputetëve dhe mund të vetëm ta përsëris se ne jemi të gatshëm të bisedojmë me çdo kënd, përfshirë edhe zotrin Mickoskin, që ta tekalojmë këtë krizë sa më lehtë me të gjitha kompanitë energjetike, qofshin ato shtetërore apo lokale. Po do të kisha bërë një thirrje që opinioni mediumet të jenë të njoftuara në mënyrë transparente. Por krye parlamentari Tala Xhaferi tha se askush nuk ka nevojë të luajë rolin e postarit për pranimin dhe dorëzimin ofertave, pasi ka institucione përkatëse që e kryejnë këtë punë. Askush askujt nuk mund t'i bëhet postar që të mbarë dokumente. Ka thirrje publike dhe kush mendon se plotson kushtet, le të paraqitet në thirrjen publike përmes procedurave ligjore. Mos i përzini punë. Njëri thot un kam ofertë, tjetri thot do t'i dorëzoj dhe i treti thot un do të vendos. Kjo është manipulim me qytetarët. Parlamentare gjithashtu theksuan se është mirë kur opozita vënë interes të parë interesat parimore të qytetarëve.